Kupto, këta nuk ja vlen as me i sha, kupto se këta Nanat i kanë moshë teme, plus 40, a më kupto tashti, nuk ja vlen as me hy nga ajo pjesë, po pash dje live-in e Gangës, ishim aty, të e njekë. Edhe bani përshtypje ai Bireku. Gango Gango që ti thush Gango, Gango s'rri dot pa mu, a kupto, Gango s'rri dot pa më përmen. Gango diskuto që kena vjetë 2015, ashtu në 2008, diskuto muhabete, po kena vjetë dhe që s'kena bo tashi, të vegjël e, po që s'kena bo, a më kupto. Si rinia ku kanë qenë shoqënia të vegjël tash të diskutojmë çka kena bo, me diskutu në çka ka bo Gango i ri, i bie, po të forta ka bo s'bo. Kupto. Thjesht Gango nuk rrezikote, nuk vidhte dot. Kishte bezdime, i këte vrap. A kupto, Gango shyqyr që më ka falë, sepse e vërteta është e kam falë unë atë jo i mu, se Gango e ditë vetëm njeri që ai që nuk e ka problem për asnjë jo mund dhe e di shumë mirë. Kupto, Gango ka që diskutoj muhabetet, budalliqe që kena bo në adoleshencë, sepse kur u rritëm më shumë nuk i ra, ne nejtëm më shumë në adoleshencë. Këtë në syze luksi, vlla, 1.3, jo, 250 euro. Edhe nuk rri dot, kështu që edhe unë në Gango nuk po t'injoroj, se as unë pa të futë edhe ty diku nuk rri dot. Faleminderit që më fale, a kupton? Ta di shumë për nder, edhe të dy kemi lujt 5 kaç, mos e harro. Të dy kemi lujt 5 kaç edhe vetëm 5 kaçin s'ma ke mësu dot. Edhe deri në maç ngecja ku i dush. Kështu që vazhdo bë muzikë, ec mirë me muzikë, ec përpara, lej budalliqet, bo lek, mos të kapin euforia y direkt në live y ti e di ça bo ti, e di vetë punët e tuja. Je i mirë, bo me qesh, edhe kaq, vazhdo përpara. Mos u mërzitni, puna ka pare, se o bo shumë e madhe. Ajo i muhabet ka doli nga hiqi, edhe prej ka pare t'ja qinë motrën mërën, u bëhet me 40 sigurima për i fjalë, është thjesht shaka lali, nuk është fjalë koti, a më kupto. Nga fjala ka parë u mobilizu, a më kupto. O, thjesht shaka, sigur bëhet i shaka hedh në i fjalë kështu tufina, do ngelesh në timon, do ngelesh në live, shtatë kongë që ke thonë ti. I bie edhe ne të mbyllshim në shtëpi nga ça the ti. Po nuk u mbyllëm se e dishim që bëjshe shaka me ne edhe ne bëjmë shaka me ty. Qa ka pare, mos u bë budall. Ka parë për ty, kush është ai që të ty para, qa fleti, ti e njëshi. Në kupto. Edhe, po, TRC e kem pas emrin Vlashka. Të mba men shumë mirë ti. Për ty, në kupto vllajnë tatë, për ty kena vetëm gifte, aviona, TikTok univers. Jo, kur kështu gjonash. Edhe ti e di fort mirë Gango që mu nuk ma kari për asnjonin në Shqipni, e di fort mirë, tregoja edhe këtyne. Edhe bën mirë që s'merresh me mu. A kupto? Që ke thonë, s'merr ma të së llogarisë, ti e di fort mirë, po ta them në mënyrë konfidenciale që mu nuk ma kari për asnjë, a kupto Arkimedin. Është shumë e thjeshtë, vllaçko. Edhe luje peskaqin si që duhet. Mos u mundo me ngec dera ma që askujt, ec përpara. Mos hap luftra që s'duhet me i hap. A më kupto? Edhe vazhdo dil prap. Ska, aty të ka ngel kaseta. Te Belgjika, te ec përpara, fokusohu, ec përpara, bë muzikë. O hudra. Hudra a.k.a. Vole. Po qa ti bësh me këta, o vlla, shka si është muhabeti, o vlla, se ju, TikTokut, se unë, udrat i mbajmë xhep për mësysh, këto është një shprehje shkodrane, udrat më ta moqa i mbajmë xhep për mësysh, mos me na zonë mësysh. Kështu që vazhdoni bëni muzikë të forta, unë i kam një dy disa në dritare, veç pres mi lëshue, po nuk i lëshoj, i kam kush ta kryn bythën, se për disa ju tregoj unë e juve, gjithëve, po flas për gjithë këto. Kështu ka ardhë puna, më kupto, me që e keni lonë për muzikë, me folë veç nëpër muzika me njani tjetrin edhe veç nëpër live, po flasim nëpër muzika, mos u prekni, a kupto Arkimedi, me që e keni lonë nëpër muzika. Kështu që unë prandaj kam dalë se të kam një gjuhë të thonë o shteti, ka fol stresi, kështu stresi ka fol fjalë pa lidhje, ka pari leni shtetin, gjithmonë o shteti, o Edi Rama, o ai, o ky. A më kupto. Edhe po ju bëj thirrje për nder të familjes gjithëve. Se në qarkullim jemi na nuk nuk jena budallen se nuk digjem na për legena. Ë Leni FNSH-tër operacionalja nëpër koncerte, a jeni ju që të vriti nëpër kongë, se kam me Klevin këtu, se Klevin se llogariti, asën se s'merrem me to me muzikë me Klevin. Ju tjerët, FNSH, operacionale, e qia motrën. Po ka i koha, dini si dikur, vlla, ka pas lezet grupe me grupe, shok shoqni me shoqni për ballën. Leni kot, jo, qia rap tre polic me veti, dy me veti atje, nëse në kara me bo, mu rraf me polic. Mëse që një motrën, nuk, nuk shkon e muhabet. Dini o vlla, si kishkena dalë dikur, grupe me grupe, bravo i qoftë. Edhe, Jem tu ni shumë fjalë, vari kardishe, e pash i video, kishte hedh ai spjell që që ka i Fatmiri, në koncert me Gjik. Se në Magic gjithë dalim, knojmë Magic, ti je i vogël të shike dalë me knua. Po të them dy fjalë ty jo, Fatmir. Se ki emrin e, për moshë që ki e ki emrin fiks, Fatmiri. O Fatmir, Berdica, nga jeti, se ti s'ke lidhje me Dobraçin ish, se kur kam najt, e kur kam pas shkune në për Dobraç, ti s'ke pas lind hala, se ti e qefli, ke idhuj, a më kupto, edhe mos fol në emër për intrigave të robëve, a më kupto, Mos i me përmen Dobraçi ti qinë rob, se mos mi qinë rob Dobraçi, se kanë hangër bukë të unë dikur edhe unë kam hangër bukë. Po ty personalisht qoftë se ke pas me mu, ty personalisht ti qita në rob të shpisë mër qarkari, se na keni bo, a më kupto Arkimedin, edhe ty personalisht qoftë se ke pas me Arkimedin. Le Dobraçi, Kirasi, apo Rus, lagja Rus, apo në Perash, fol në emër tanin, o dak. Me Arkimedin, du të me fol në unë e flas në emër të Arkimedit. Nuk do, nuk dal unë te, te medreseja me thonë ti shi rob medreseja. Se di me shku edhe në Mirditë, them ti shift rob Mirditë, a di me shku e le gjendje ku rrin hutanin, s'ki pse qihesh në hudin tjetër. A kupto? Këto janë tekstet e kongës reale, vlla. Nuk e mbajt as me atë lagje, as me atë lagje tjetër. Po e mbajt, shashtu sysh kam ditë me punët e mia, me njoftësitë e mia, a më kupton? Kështu është. Po më vllajo me mu e ka pas. Ky varikarsi. Po qera me janë çu varikarsi, ata kupto ti qia mote ka 22 vjeça, biroj që biroj. A kupto? Se s'deshëm vetë, se aty ishim, edhe kur doli nga Magjiku, po që t'i vojmë aty në të FNSH-s, se t'i zonë mirë shoqnisht, t'i tregoj unë. Ne i kemi gjithë shokë miq, po s'ja majnë krahun askujt. A je tu më kuptue si është muhabeti. Rritu dhe pak ti 22 vjeçari. Je shumë i vogël alo qet buza tamël. Unë e pres me dit po a kupto Arkimedin, je shumë i vogël ti. Jeni pidhuca të vegjël ju para para babit. Kështu që foli në emër tuj kur daç me thon, thuj ti qindro filan dhe shumë rregull ti jena deri këtu. Jena krejt rregull, them, po, ky filani fshati mu. Po jo kunjat, ti që në të Blaci, ti që në të Eleni ato. S'kam punë me asnjë se si unë, kur jetën time s'kam fol për krahina, as për asnjë. Jam Arkimed Lushaj, me gabimet, me të mirat e këqija, për Allah, përveç Allahu si të rëmë kërkuj, edhe me fol herë tjetër, bëni mirë edhe ju tjerët, mos u mani në emrat gangsterave, jo, sa njoh unë, po, unë e njoh të gjithë, po nuk flas fare, nuk dal live me thonë, njoh filan, unë i kam sekret vëllezërit e mi. Am kuptë, doni luftë, luftë në pjellë të motrës, ma të mirit. Doni luftë, luftë më në pjellë të motrës, kush do të dalin përpara, pa jeni kara jo, me që keni dasht me folë edhe në live. Unë prandaj s'u fsheti se jam të lëviz ndryshe, am kupto, me zër pres. Me zër jam të prit, am kupto, me zër jam ka pres të hasna njonin. Qa bëj? Do vetë brohem. A kuptar e kim vetin, se ju pres. Në çdo moment. Edhe kështu mos thesni më në për emra tjerë. Folni jam filani edhe ec daku. Jo ai ai. Am kupto.